Ky mëngjes i ka gjetur shkollat e arsimit para-universitar në Durrës, ashtu si në mbar vendin, të boshatisura pa nxënës, bazuar në një vendim të marrë nga Ministria e Arsimit. Ky institucion ka vlerësuar se si pasojë të ftohtit, 3 ditët e para të kësaj jave, respektivisht nga data 24 deri në 26 janar, shkollat do të qëndrojnë të mbyllura. Durrësi është qyteti që numëron më shumë godina të reja arsimore në nivel kombëtar, pasi janë rindërtuar pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Në këto objekte është përfshirë edhe sistemi ngrohjes. Pak ditë më parë, këtë fakt e konfirmoi për Adrianet edhe Lindita Muedini, përgjegjëse e qendrës arsimit, e cila në të njëjtën kohë siguroi se numri I shkollave jo pa ngrohje, por me ngrohje alternative në juridiksionin e kësaj bashkie ishte I kufizuar. Kemi pa ngrohje vetëm pa ngrohje. Me ngrohje alternative, më mirë me thënë, po jo me ngrohjen që ne aplikojmë tek të gjithë shkollat e tjera. Kemi shkollën në Besnik Hidri në Shina Vlash, shkollën e Shkallnurit dhe shkollën e mesme Dhosi Liperi e Sukthit të Ri, e cila zhvillon mësimet e shkolla e mesme Dom Nikol Kaçori në Durrës. Këto të dyja shkollat nuk kanë ngrohje. Dhe të gjithë të tjerat janë me ngrohje. Në këto kushte, a duhet të mbylleshin shkollat në Durrës nëse janë të paisura me sistem ngrohjeje? Në konversimin e qytetarëve të pyetur që janë edhe prindër apo gjyshër, ky veprim nuk cilësohet si normal, por më tepër që është në dëm të nxënësve. Madje për këtë situatë të pazakont, ata fajsojnë qeverinë. Sa se përballon sepse nuk kanë sistem ngrohje. Kjo nuk është drejtë. Duhet bëhet që sistemi I ngrohjes duhet të jetë kryesor. Edhe atëherë nxënësi do jetë normalisht. Tjetër nuk di ç'të them, por sa për... Do nxënësve të shkëputen nga shkolla? Pa tjetër, sepse mësimet qoftë nuk zhvillohen, domethënë ka disa defekte që e pengon. Kja është fatkesi e madhe për këtë kom. Ne na donë Zoti si që shifni ju. Ne na donë Zoti se dojmë njëni tjetërin. Unë kam punu në detë më rinë të rektare, me vëpor, kam shëtit Europën gjithë. Edhe kam pension 180.000 lek. Që të bëjmë? Kam marrë ilaqe se uftofa, jo virus, e uftofa, 220.000 lek. Ilaçe. Këto ditët e ftohta me çfarë po ngroheni? Në unë kam ashtu me një ngrohje me gaz. Për balonin? Po, ngrohjen e përballojmë, po lekun nuk e kemi pak vështirë. Duhet të kishin sistem ngrohje, patjetër. Pse ta mbyllin? Ne sot nuk është një car kush e di, po hajde. Ata nuk janë analfabet. Jo, s'ngelin analfabet, do të mësoni ata për të mësuar. Po të mësuar do po ja po kaloj ditën atë ditë gjithmonë ajo do të ngjelet mbrapa. Mirë që e mbyllur. Por do? Nuk kanë për mirë që I kanë mbyllur shkollën. Jo, nuk është. Nuk është. Sot ka mirë. Sot ka shumë mirë. Është jashtë normale. Shkollat duhet me fjalë si kanë pandemia, sik me fjalë un mendoj se duhet me shkollat duhet të ishin të hapura, nuk kishte pse të mbylleshin. Me fjalë shkollat pak a shumë të paktën në rrethin e Durrësit un kam punuar vetëm me këto ndërtimet edhe me sistem ngrohje apo. Që është jashtë normale, për mendimin tim. 24 janari njihet si dita ndërkombëtare e arsimit. Qëllimi I kësaj date është ndër të tjera të tërheqë vëmendjen e qeverive për rolin dhe rëndësinë që ka arsimi. Për fat të keq, kjo ditë simbolike I gjeti shkollat të mbyllura në vendin tonë.